nuk përton të godiste dhe fatosnanon, kur rrahte gjoksin për meritokracin, të cilin a e qujti, pas të i dritëroj a qujti shkërfatokraci. Ka një postulat të bukur në fillimet e demokracisë, Sali Berisha, kur thonte opozitar për vëllezër. Nëse ka pas në një shkrimtar i cili ishte në të njëjtën kohë dhe deputet, që e zbatoj këtë parim, ishte dritë ragore. Në kohën kur grinëshin në parlament e gati rraheshin, e jo gati, po dhe rraheshin, a i shkruan të poezi për bukurin e Josefina Topalit. Dhe a kundërven të mjekërës Fatosnanës, ah më Josefin, gugushe në thekër, për ty Fatosnano, më në fjallin pa mjekër. Ah më Josefin, zogës në nënkorit, për ty në migdokle, hidhet në opozit. Pra, a ishte i pajtimit, i paqës, i mirëkuptimit,